Fishtën e kom idol, edhe vepra fishtës fillon me titullin Lahuta e Malsis. Edhe na jemi këtej malsor, edhe ato vargje i përkasin Lahut, se vargjet e fishtë e me tjera vegla mundish me i këtua, po nuk janë të përshtatshme që të këtojnë me një vegl tjetër, se janë vargje që fishta gjithmonë ma shumë Lahutën e Malsis shkruan për luftat malazezo shqiptare që me shekuj shqiptarë di kanë bo. Lahuta me veshjen komtare të rrugofës jonë si kur vla e motër. Lahuta pa veshje është fukare. Lahuta kur të merë rrugovasi Lahutën në ndorë, duhet me pas edhe veshjen komtare të rrugofës, se këto dyja bashk kombinohen. Edhe jo sot, po me sheku jonë kombinua, edhe na sot mundohem, me gjithse me vështërsi të mëdhaja, që ta përcjellim qatë tradit. Kur të veshish, veshin kombëtare të rrugovës dhe ta marrësh Lahutën, të këthen në kohën madh vjetra, kur atëhere shqiptarët nuk kanë ditë shkrim e lexim, po në përmes Lahutës, e kanë përcjell gëzimin, idhënimin, dasmen, do të thotë të gjitha ato i kanë përcjell në përmes Lahutës edhe kanë me tre shikimi brez dhe në ditët e sotme. Në të kohë, në për lufta, rrugovanat e kanë morë edhe Lahutën me veti edhe në front. E kanë këtua edhe me Lahut edhe në front. Me Lahut e kanë zitë, i kanë zitë të njerëz ju ka dhonë kurajo, ju ka dhonë trimni që të dalin front edhe të që të luftojnë. Shalli është mbajt në gjitha tre vatë shqiptare, por i veçant është në bajtë në rrugovë. Jonë dy faktorë kryesorë që rrugovanin e kanë detyrua që ta mbajtë shalin. Në rrugovë është klima shumë egër dimnore. Edhe është për ta mbrojtë nga të ftoftit, e verës prap rrugovanin nuk e ka hjek shalin se e ka mbrojtë ka të nxehtit. Shumë njerëz kanë thonë i kanë pasë, si po mune taj matë shalë me kositë. Po kjo është i bardh e i reflekton rrezet e dillit dhe i mbron prej të nxehtit. Tjetra që ka është më me rëndësi, është në bajtë se
Që ku kemi kufinin me malin e zi? Kretë këto troje jonë skavë plomë toka që sështë e lame me gjak. Shalin e kanë bajtë që kur është vëranë frontë, Rugovani e ka përdorë për qefin. Edhe aty ku është vra, ja kanë bo qefin edhe e kanë varrosë. Rugovani e ka pas dyshek, e ka pas jargon, e ka pas vla, e ka pas motër, bab edhe non lisin. O pështet për lis ka pushua, o mshef mas lisit e ka liftuar në mikun. Këshyro të vte Erine u ku vendone Po me ma gjizë A kemë pone Pashes për pe pëshin se Erine shuna Po mane vo të subane dhe Në tje Shumë po mane mërë zapti po shkru Dhe një rrugova fort ju ka një nu Dhe një atria dhe repas ka luftu Je u halil këtur ku ajsat ma dhe bri Ti u bil njore vlazën e posha nashi Tjeve qysh qa dite si jo dal myshy Mëri kërejt rrugove najnë e rrëtheshti Dhe o fole ke o pasha pengoj ke myshy Mëri e zota paska rrugova kësi tri Ovez kot kjene nat vakt mure Sokole halili Kuat mat vjetra i kan pas ato shajat karakteristike të lahut. Për shembull ka pas në lahut si zakonisht është qitë kryet e dhëjisë. Është qitë kryet e kalit. Është qitë gjarpni. Po, është qitë edhe figurat e njerëzve që jënë kjenë eminent për kombin shqiptarë. Për shemëll, une të gjitha këto figura i përdori. Por, kohën e fundit e përdori edhe portretin e Skënderbeut, e përdori edhe portretin e Adem Jasharit, të trimit të fundit që ku e kam këtu në lahut, sepse lahuta i don karakteristikat e vjetra. Lahut nuk mundish me qitë gjona që i përkasin, për shemull, t'i kënoj dashurisa, t'i kënoj... Lahuta i ka tipik karakteristikat e vjetra që qka ti ndryshojsh jazbe atë vlefte në lahut. Thank you.
këto punime jonë të gjithat që unë i kom punuar me duart e mia. Punoj me shumë vullnet. Sa që kur hi të punojnë këto punime, do të thëtë ashtë fellohna në to sa që harroj gjithë shka njetë. Punën e drunit e kem edhe trashëgimi, por une si fëmi e kom pas me rak drunin. Kur ish isha si zakonisht mës shumëtit, kur jom shku të dajt, i kom pas dajt mjeshtër drunit. Edhe avit sa i këshusha kur punojshin, se atër nuk ka pas maqina, por me dorë, jo në kona ta në u thomë strugat e gjatë. E kur i bika ati drunit me lëmua e bëj keni fish klinjë, vëshk, thësha, a thua more zotat do të më rinë mua do njëherë në dy një, për me mujtë edhe une me punua diçka. Do të thot, e kom pasën shpirë drunin. Gjdo punim temin, është ka një simbol komtar. Do të thot, gjdo punim tregon diçka në vete. Për shembull e kom punimi i Skënderbeut. Këto e kom punim se e kom pa në Tiranë për mendorën e Skënderbeut, edhe e mundu me e gdhendë në drunë me mja për shtatat punim. Këtu është një shqiponje dy krenare. Kërë shqiponje është jonë këto krahët e saj, e kalzoj një ashpërsi, do të thotë që kjo është e ashpërsume, është idhnua diçka, ja ka prish dikush diçka, edhe e ka këthyë kryët të ndionë, më mbrojt, edhe flatrat i ka hapë që si kur me dashtë me sulmua diçka. Kom këtu qyteli e Sharki, edhe në qyteli, edhe në Sharki, i kom simbolet komtare. Për shemull, këtu, këtë Sharki është portreti i Skënderbeut. E kom qitë portretin i Skënderbeut, këtu e ka lindjen dhe vdekjen kur i ka, në këtë tjetër non, është Shqiponia. Do të thotë dy sende që jonë më të vlefshmet për kombin tonë. Veglat të gjithat të cilat i punoj, edhe ju bije. Po, se cilën. Se nëse një vegel e punon, e nuk e zotnon me i ra, do të thotë është një mangësi shumë e madhe, se nuk mundish me qitë të vlefshme sa duhet. E une kretë to qka i punoj edhe ju bje. Këtu e kom amblenin e UÇK-s, Ushtrisë Shlirimtare të Kosovës. Këtu i ka të gjitha elementet e amblenit, por në portret e në mesin e Shqiponjës është portreti Adim Jesharit. Portreti i një njerit që ka sakrifiku për këtë tokë e për këtë popull dhe është shkuar vet me 60 antarë të familjes. Edhe ky burr e meriton me qenë në këtë portret. Tu e kom lahutën, me cilën veç edhe i ramë ma parë. Kjo lahut i ka tri simbole komtare që jonë më të vlefshmet për ne. E ka Shqiponjen, që Shqiponja daton prej Skënderbeut ose para Skënderbeut e këtej, e ka përmëndorja e Skënderbeut, me Skënderbeut në kalë, edhe e ka këtu mbrapa portretin e Adem Jasharit. Të tëtë kjoj ka tri simbole kryesore që janë të vlefshme për ne. Unë e punoj edhe violinën. Violinën në fillim e kom pas shumë vështirë me janë nisë, me punua se mu ka doktë shumë e komplikume. Kryqi e më ka pasionu për me punua thonja e Pashkovasës, i cili thot kështu. Thot, zgjonju shqiptar nga gjumi zgjonju, të gjithë si vlazën një beshtë të ngonju. E t'i lom kisha gjamia,
se feja e shqiptarit është shqiptaria. Na jem shqiptar, është fat shumë i mirë. Në baza fetare jem pak të ndam, por bazat fetare kur nuk në kanë përqa. As kom shpres shumë të modhe që as kur s'kanë me në përqa. Se kemi një gjak, një tradit, një kultur. Jemi një popull. Do të thotë nuk kemi kur gjëmë të ndame. Edhe për ata e kom punua këtë kryç, edhe jam shumë i knaqën që e kom punua. Para luftë kom marr pjesë edhe në festivale edhe me qyteli. Bilet 77 në kom pas vendin e parë me qytelinë në Kosovë. Pas lufte, jo morë me lahutën, se lahuta është ka shduket, edhe me lahutë ko morë pjesë në shumë festivale dhe në shumë shtete. Ko morë pjesë në New York, në Amerikë, kom mirë njohet, ko morë pjesë në Gjirokastër, ko morë pjesë në Turki në dy herë, me lahutë ku e kemë vendin e parë. Kom marr pjesë prapë në Shqipëri në festivalin kombëtar të lahutarëve, ku e kom çmimin e parë në gjitha treva shqiptare për lahut, kështu që e kom edhe atë diplomën prej ekspertëve të Shqipërisë si lahutar i njoftur. Kështu që kom mirënjohje, kom dhurata, kom mjaft, kështu që jam shumë i kënaqur edhe mendoj ta vazhdoj deri sa të më punon komedora. Thank you.
jëm rrit një fi, një familje fukara, por bujare. Jëm rrit me dhen, jëm rrit para tufës dhene. Por në atë kohë ti kisha pas tufën e dhene, kaq sa qen këto sot, isha kjenë shumë i knasun, por kemi pas shumë pak. Edhe o dashtë me që ato, me vazhdua jetën. Oshtë jeta ime si fëmi, kom pas vullnet të madhë në bakti, kom pas vullnet të madhë në rrugovën time. Kure kom pa fyllin që i kom pa këto fyllat mas parit, thësha, a thua more zëtë, si do të bëhet që une ta kom një fyll, edhe kur dal me van, bile ta jeki pak mërzin, ja kom fillua me një brisk, edhe me noj thomë Turjel, dikush të burgi, me i shpua ata farfylla dhe kom njësë edhe vetë me i punua. Kështu që prej asaj kohë deri sot, e kom pas pasion edhe vullnet të madhe kom pas edhe mjeshtri. Kështu që ja kom njësë me fyll, tani ja kom njësë me punua, edhe qiftelia e sharkia, kështu që i kom marrë deri të punime ta që i boj, që jonë matë përsosume. Si vegele pare muzikës, për mua o kjenë flete e dushkut. I kom ra fletës. Ma vonë ja kom njësë fyllit me i ra. Atëherë se fleta edhe fylli, këto jonë dy veglat muzikës, se këto ma shumë jonë përdore në fushë. Para bakti, para dhene, para në fushë, do të tëtë, kudo që i e kenë, këto dy janë përdorë. Edhe janë përdorë se ti, a i zoni i tyne, është ti e largë, o ti e shpatëm shpatë. Para ta dhe këto janë përdorë ma shumë në fushë. Raportet në mes njerëzve janë kenë shumë të mira, o kenë një dashni e pop para pame. Që sot kërë kujtoj, thëmë, si me mujtë edhe një herë me këthy atë ko me pas qëtë dashni që e kënë pas më zveti. Se sot jonë shumë e shumë e shumë kushtet matë mira, dashnia është të eronë me zveti deri në zërë. Ish divën, bishin 1 metër e gjysë borë, edhe për natë të ishim herë të njoni, kënojshim, lujshim kapuqa, lujshim letra, lujshim lojnat të ndryshme që ishën lujt për para tradicionale. Edhe o kenë një knashësi, një dashni e veçanë. Unë u kisha bo thirje, edhe u kisha bo thirje me shpirë të me zemën, që dy gjona mës të hupin. Mës të hupin dashnin me zvete, edhe mës të hupin traditën që na e kemë pasë. Se traditën që kemë pas në shqiptartë, krejt bota në ka pas lakmi. Po bota në ka njoftë në basë traditave që i kemë pas. E sot vjen me kesh arjet madhe e thëmë që tradita tona jem të i hu, jem të shkel traditën me kam. Ashtu në ardë tur pe i traditës tonë që i kemë pas, ashtë bukur, ashtë shkelqyshme. Rrugova si fis është krejt kelmend. Edhe fisi kelmend të treva është autokton është dembë vëdemen këto troje. Edhe gjithmon këto treva, këto bjesht, rrugova i ka la me gjak me anmiq. Edhe kur nuk i kemi shua. Këtu në këtë rrugov kemi jetua, jemë ushqyën me ushqime tradicionale, kemë hongër djath natural,
kem hongër tomel natural, se gjoja kalkulot qëtë barë. Kem hongër mazë naturale, do të tëtë kem hongër mishë natural. Kem pi ujë të burimeve e jëtë ujësilësit. Kem thithë ajrë të këtyne bjeshkëve. Apo ishe këto qëtina, nuk ka drungë në botë që përmban në vete oksigen ma shumë se këta drungë. Me kjenë temperatura 40 gradë e nëzetë, kur t'hinshën hjetë qëtinës, kemi një freskinë. Për ta dhe njerët këtu, jonë të shnosh, se kanë hongër ushqime tradicionale, edhe konfiguracioni i tokës këtu, i ka majtë njerëzit vital. Si zakonisht, krejt rrugovasit jonë njerëz të hedhë, jonë shtatë lartë. Çdo njeri që merret me një profesion që është i mirë, nëse nuk lën trashëgimtar, çaj profesion vdes me çat njerë. Ama tjetër gjë që komentohet vepra e punës atij, po që nuk lën trashëgimtar, është pak më e zbet. Unë në këtë përvojën time në muzikë është fat shumë i mirë që kom trashëgimtarin, edhe muj lirisht me thonë se në çdo vegël të muzikës është më i mirë se une, çka për mua është një kënaqësi e madhe. Është një fat i mirë që në familjen tonë, për disa breza më radh, përcillet kjo traditë, si në punimin e instrumenteve, ashtu edhe në ndramjen e tyre. Do të thotë, baba ka trashëgim për gjyshit, Mera, edhe Lahuc, edhe Qiftelis, edhe Sharkis, edhe veglave tjera, gjethit e kështu më radhë. Po është i fati mirë që edhe une, si brez më i ri, do të thotë, kom arrit që mu mësu më i radhë gjitha veglave. Në familjen tonë, jem të erujtë dhe të përcilë brez më zbrezi. Une të tashë u bitë gjitha veglave, po është fati mirë që edhe djali e vajza tashë kanë fillu, veqa kanë atë fazën fillestare, edhe për më kënu nga pak, edhe myra veglave, kështu më radhë.
kjo është konga malësorqe, që ky popull, sidomos one maleve, ka kanë jetua malësort, e kanë përdorë këtë kongë. Kjo kongë është ma shumë kushtrim për luftë. Malësort, kur është rrezikua kufini, apo katuni, apo diçka për armikut, kur kanë dalë me shkuar në front, e kanë këtua kongën malësorqe. Edhe konga malësorqe është kushtrim thirrje për me shkuar në luftë. Edhe kur është tjerë kongë malësorqe, ju kanë bashkangjit krejt njerëzit, edhe kanë mësuar në front ku o kanë ai rrezik apo ai armik. Kështu që kjo kong është gjyna shumë i madhë që mos të përcjellet në përbreza. Se kjo është kong edhe muzikë që ta donë veshi me tije, po është edhe kushtrim që duhet kjo të përcjellet në përbreza.